Alketa Sulo, Altin Salaku, Rudina Lagami, Igli Lubonja dhe Albi Gjeka, të cilët janë specialist it i pran Departamentit të Administratës Publike si pas përgurrisë të tiranës, janë përgjegjës për pasojat e surmi të kibernetik iranian në faqet qeveritare në korik të këti viti. Organi akuzës kërkoj arrest shtëpije për zyrtarët për në drysh që gjukuan togat e zezat të shkallës e parë në Tiranë, të cilat saktuan detyrim paracitje. Përgurria pretendon se depërtimi në faqet qeveritare nga hakerat iranian, është bërë për mes sistemit administrat apikal. Nëse këta punonjës do të kishin kërkuar informacion dhe të ishin azhornuar me antiviruset më të fundit të sistemit, atëherë do të ishte zbuluar në sistemet e tyre virusi i cili ka hyrë fillimisht të ka administrat apikal, pretendon prokuroria. Ajo vion më tej se në këtë mënyrë do të bëje e mundur neutralizimi i tij pa prekur sistemin e Akshit. Në dosjen e gjetjeve hetimore shmanget përgjësia e Akshit duke pretenduar se sulmi nuk është bërë në mënyrë të drejt për drejt, por për mes sistemit administrat apikal, por teksa e cilëson këtë të fundit si infrastrukturën hyrës të hakarave, prokurëria së qaron është evidentuar që SharePoint Server 2016 nuk ishte azhornuar nga specialistet IT-s në versionin e fundit dhe shfaqte një vulnerabilitet kritik CVE 2019-0604, dopsi e cila është pikasur dhe shfrytëzuar nga hakarat, Për marrjen e të dhënave është përdorur një cyber tool i krijuar nga Ministria e Inteligjencës Iraniane për të hakeruar dhe marrë të dhënat në email-e e njëjta praktikë ndjekur edhe ndaj vendeve të tjera. Prokuroria saktëson se nisja e sulmeve kibernetike ka qenë 21 maj i vitit të kaluar, ndërsa ato kanë vijuar me bllokimin e portalit i Albania, duke vijuar me bllokimin e sistemit Teams të dhënat sensitive nga sistemi Memex e-mailet dhe të dhënat e ish drejtorit të policisë së shtetit, drejtorit aktual, kryeministrit, kreu të shish e tjerë. Të hënën ata publikuan 1081 faqe materiale me të dhënat e patentave të qindra mirave shqiptareve të kësa parla imrojnë se nuk ndalen me kaqë.